Një miliarder rus me origjinë nga Azerbajxhani është arrestuar në Maltëzi pasi Rusia e kërkonte atë në ndyshimet se ka urdhëruar vrasje me pagesë. Mediat lokale në Malin e Zi raportuan se Telman Ismailov ka përgjigjur kërkesën për azil në këtë vend një ditë pas arrestimit në Podgoricë, pasi ndaj tij kishte një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar nga Rusia. Gazeta Vjesti raporton se kërkesa për azil politik mund të komplikojë ekstradimin e Ismailov në Rusi. Djali i tij, Alekper Ismailov, ka në pronësi një kazino në qytetin bregdetar të Budvës. Në Rusi, miliarderi akuzohet se në 2016 ka paguar për vrasjen e dy biznesmenve në rajonin e Moskës. Ai akuzohet gjithashtu për rëmbimin e një këngëtari në 2004. Ismailov dikur ka qenë një nga biznesmenët me lidhje të shumta në Rusi. Në 2009, autoritetet ruse ja mbyllën një treg në ambient të jashtëm për shkak të shkeljeve sanitare dhe të sigurisë dhe kryerjen e aktiviteteve të palikshme. Në atë kohë, Komiteti Hetues i Rusisë tha se ai treg funksiononte si një shtet brenda një shteti. Kritikët thonë se mbyllja e tregut Cherkizovski mund të ketë qenë pjesë e një betaje për pasuritë e patundshme në Moskë. Ky biznesmen ka qenë në shënjestër të presidentit rus Vladimir Putin për shkak edhe të stilit të jetës luksoze të tij. Mbyllja e tregut erdhi disa javë pasi Putini e kritikoi Ismailovin për mbajtjen në një feste luksoze për përurimin e hotelit të tij me 5 yje, Mardan Place, në Turqi, në një kohë kur rusët përvuanin pas krizës financiare të 1998-s. Dëshmitarët e këtij organizimi patën thënë se kartmonedha 100 dollarëshe lëshoheshin nga tavani mbi të ftuarit, ndër të cilët edhe yjet e Hollywoodit dhe pjesëtarët e elitave ruse. Një ndër të ftuarit e asaj feste ka qenë edhe kryeministri atëhershëm alezez, presidenti i tanishëm Milo Djukanovic, raporton Vjesti. Putin pati thënë se miliarda dollarët e fituar në Rusi duhet të investohen në vend dhe jo në projekte jashtë Rusisë. Ismailov përfundimisht u largua nga Rusia dhe pronat e tij atje u konfiskuan.